Și de data de repute să... Și pentru statistica te-ai instalat în numele populsisul publicuan, si ești drejtoresh, si e gjukon? Fatikisht kishin kohë që i prisin të shifra. Unë kam pritur nga të dhënat indirekte që kam patur nga Eurostati, nga regjistrimet në arsim, që kanë qenë shumë të ulta për 10 vjet, 270 do të fëmijë më pak në shkollat tona, duke nisur që nga arsimi bazë, arsimi mesëm dhe shkollat e larta, nga ikjet që kanë qenë në vendet e Bashkimit Evropian, rreth 500 veta kanë marrë leje qëndrimi, që janë reaguar për 10 vjet, kanë pritur një shifër patikisht më të ulët popullsisë. Megjithatë, instati janë nxori, kështu që në këto momente ato shifra do blejmë për 10 vjet, sepse patikisht çdo politikë ekonomike dhe sociale bazohet mbi këto shifra, çdo anketë që do bëjë instati do bëhet mbi këto shifra, kështu që edhe sikur të kemi kontestime në lidhje me shifrën e popullsisë, në këto momente nuk ke çfarë të diskutosh më tepër. 419.831 banor më pak ose afër 17% në Shqipëri. Sipas teje, çfarë ka ndikuar në këtë ulje të numrit të popullsisë? Fatikisht janë më shumë se 419.000, sepse kur llogaritë popullsia merren parasysh emigrimi, largimet, lindjet dhe vdekjet, që është çështja natyrore. Dhe çështja natyrore për 12 vjet ka qenë 88.000 veta, kështu që kur mendohen largimet, do të shtuar 419.000 plus 88.000 që janë shtesa natyrore, do të shtuar dhe disa njerëz që janë rikthyer, dhe fatikisht shifra e rikthimeve nga viti 2011 deri në 2023 që ishte rreth 109.000. Kështu që shifra është më e lartë se kaq. Pra, po themi është mbi shumë se 500.000 shifra e largimeve bazuar gjithmonë këto shifra. Sigurisht arsyet kryesore që ndikojnë janë, domethënë, arsyet ekonomike. Megjithatë, mua më ka bërë përshtypje sepse kam bërë një studim të dhënat e barometrit që bëhet për vendet e Ballkanit perëndimor dhe aty jam pyetur një kampion rreth 1000 shqiptarësh nëse dëshirojnë të largohen dhe arsyet e largimit. Dhe ajo që më ka bërë përshtypje është që pjesa më e madhe e tyre nuk venin arsyet ekonomike të para, por venin arsyet e para ishin shërbimet, infrastruktura, shërbimi në shëndetësi, venin në rrugët, pra venin shërbimet në përgjithësi. Arsyeja e dytë ishte mos zbatimi i ligjit ose pabarazia para ligjit, dhe arsyeja e tretë ishte ekonomia. Pra, si thua, në këtë momente shërbimet sociale kanë dalë si faktori i parë, bazuar te ky studim, po dhe studimet e tjera, arsye e largimit të shqiptarëve. Pra, ka një mungesë sigurie, një mungesë shpresë, mosgjetja e të ardhme të sigurt në Shqipëri. Dhe fatikisht, po të shohim largimet, një pjesë më e larguarve janë dhe që kanë qenë me rruga goxha të mira në Shqipëri, por para sy të sigurisë janë larguar për të ardhmen e fëmijëve. Pra, ekonomia mbase ka zbritur në vend të dytë ose në vend të tretë pse si arsye largimi. Sa i përket banesave, është rritur me 70.000 banesa, ndërkohë që numri i popullsisë është ulur ndjeshëm. Banesat gjithmonë do rriten. Do thonë, kjo nuk ka diskutim që banesat do rriten. Problemi që ndronë e tilë, në fatikisht nga banesa 36% janë bosh, dhe më thënë që nuk banohen nga njerëzit. Edhe në sensu si kur është bërë në 2011, po një taj gjë ka qenë afërsisht. Kanë qenë shumë banesa, një pjesë kanë qenë bosh. Pse? Sepse fatikisht duhet bërë një politikë në bindërtime, dhe thotë që duhet parë sa popullsi ke, sa nevojë ke, dhe pasaj duhet bërë ndërtime. Në Shqipëri, kjo nuk është zbatuar, dhe kjo është arsye që jo 70.000 banesa që janë tepër, pra që janë më shumë krahasimit në 2011, që për mua edhe kjo numër pak nisur në Tiranë nga lejtë ndërtimit që janë dhënë edhe tjera duhet ishë që më i malë, por do më thëmë ngelemi të shqipat e instatit, por ajo që është qesu se është që 36% e tyre janë bosh, pra nuk banohen nga njerëzit. Dhe mos arrem dhe shka që banesat, përveç se kanë kosën e ndërtimit, në mënyrë që janë bosh kanë dhe një kosë të mirëmbajtje, pra do t'i rëndoj ekonomisë shqiptare në që sa to nuk mirëmbajnë, po janë bosh, nuk banohen, nuk mirëmbajnë. Kështu që duhet bërë një politike tillë që çdo ndërtim që bëhet, do t'jetë i kujdesshëm bazuar në shifrat që ka popullësia shqiptare. Pra ndaj unë e thashë në fillim fare, çdo politikë sociale dhe ekonomike ndërtohet mbi këtë numër popullsie, ndërtimi rrugëve, ndërtimi shkollave, çdo gjë. Prandaj këto shifra duhet të ishin shumë të kujdesshme ku të nxjerrshin sepse politika që do vi më tej do bazohen në këto shifra.
Si është drejtoresh, përse mendon se shifrat janë manipuluar dhe nuk janë të sakta? Unë nuk, dhe më thënë, kur thua, njerëzit që punojnë në stat, faktikisht janë njerëz të devotshëm. Unë jo, dhe më thënë, një pjesë të madhe kam punuar me to. Një pjesë të tyre madhe kam qenë kolegë, sepse unë, ok, në ka qenë vizhëtuse, po unë jam statisticienë, pra është profesion im. Kam bërë shumë pak rolin e menaxhimit, më tepër kam bërë rolin e ekspertes dhe ku kam qenë në stat. Kështu që arsyeja e manipulimit, dhe, ose arsyeja e më qeve së vërtetës së manipulimit është qikë fjalë, që unë nuk kam qertë ta përdorë shumë. Nuk e di arsyeja në vërtet, fatikisht ka pasur burime nga brënda që shifra ka qenë dhe më e vogël. Kjo shifër 2.4 ka ko që është dëgjuar, nuk është dëgjuar të ashti, unë kam të katë e mund që i kam dëgjuar si shifër, arsyeja, por arsye në basë të tishtë arsye kërësore për të kuptuar sa kemi ngelur, sa kanë emigruar, dhe kjo është një gjë që rëndon, sepse rëndon në ratë parë ke politik bërësit, një shifër e vogënë pëllësis, dhe mos arrajmë diçka, sepse edhe të duhet të afeksoj. Në ato që më kam bërë, me këto shifër që kanë zjerë instante, që më kam bërë, dhe më thënë një lloj krahasimi, nga 400 që përmendët juve, në bitë 360 mi, janë deri në moshën 34 vjeqë. Pra, mi që janë larguar, po është larguar rinia. Pra, po të bësh një krahasim të shifrave në bazë të grup moshave, mbi 80% janë largimi të rinjve. Dhe kjo është problematike. Kemi arritur në një moshë mesatare 44.3, që do thotë që Shqipëria është plakur. Dhe në qëse vazhdojmë me këto ritme, në qëse ka rënë lindjet, dhe lindjet jo tani, jo në 2012 kanë qenë lindje normale, ka qenë 1.8, 1.9, dhe diku normale. Në këto momente kemi 1.2 shifrë në lindjes për grua, dhe të thotë që në qëse ne vazhdojmë me këtë ritëm, me këto lindje, me largimet të rinjve, pas dhe vitës dhe imi akoma shumë më pak. Për ndari, në ratë parë politikë bërë se duhet të aparmojnë si fenomen që ka ndollur largimi ose shpopullimi Shqipërisë. Dhe duhet marë masat për të aprenuar. Po të kështë në gjerë një statë në basë një numër ma për realitetit, bazuar në shqipat indirekte. Unë vetë nuk më të abëjtë të studimin, sepse sensusi është një gjë shumë të ndonjë një ekip të tërë, do një instanti përgjigjes për të gjë. Po të kishtë në nëzirë një shifër, po të themi më afër realitetit, që unë besa që do tjetë me ullës e sa 2.4, base do kishtë një alarmë dhe më të malë. Me gjitha të edhe me këtë shifër, prapë alarmi do t'i malë. Dhe do t'i malë për të gjithë shoqërinë shqiptare, për të reflektuar, dhe në base për të frenuar migrimin, se rikëthimi i atyre që janë instaluar jashtë, që kanë ngritur jetën e tyre, është pothuajse shumë i vështirë për mua. Po të paktën të frenojmë largimin e të rinjve. Të rinjtë largohen në masë. Tek rinjtë shumëria, mendo se ndikon mungesa e ekonomisë për parave, apo ka edhe faktor të tjerë më kryesor se kjo? Ajë që më bëri për shtypje këtë dhënat e instantit të censusit, ishte që pjesa më e madhe e familjeve shqiptare aktuale janë me dy veta. 23% hera parë që ndodhë. Nuk ka qenë asë në 2001-shin, asë në 2011-të. Ka qenë me 3, me 4 antarë familje. Në këto momente, pjesa më madhe antarëve, dhe në pjesa më familje e me 2 antarë. Që do të thotë? Janë o që të të rinjsh që nuk bëjmë fëmi, ose një mosh, po themi, mbi 20, mbi 50 që i kanë ikur fëmi të jashtë dhe i tojnë betu në Shqipëri. Për mua është mungesa sigurisë, është mungesa e të armës. Nga të dhënat e regjistrimit doli që pjesa më e madhe e popullsisë është reflektuar në Tiranë, në Durrës, në Elbasan, në Fierë, shifrat kryesore. Të gjithë e dimë shumë mirë që çmimet e apartamenteve në Tiranë janë të pakafshme. Edhe me një rrog 900 euro po të arrihet në Setarja janë të pakafshme. As arrijnë të blehen. Atëherë një çift i cili fatikisht të prirë familjen, punën e parë ka mbase jo blerjen në shtëpi, por ka të qiran, sepse edhe kjo blerje në shtëpi është një fenomen që duhet të ndryshohet, pjesa më e madhe jashtë ato me qira. Shumë pak ato janë që janë pronar të vërtetë të shtëpisë tyre, pasi kryen një siguri, kryen një jetë. Këtu ke neve ka edhe pak këtë që secili nga ne do të blejë atë shtëpinë vetë, atë shtëpinë vetë dhe çdo gjë investon tek shtëpia. Por nisur nga kjo traditë që ne kemi dhe që do kohë të ndryshohet. Në Tiranë, në Durrës, në Florë, nuk mund të blehet një shtëpi. Kështu që familjet ato që janë të reja, duke mos tentuar, nuk e blerën dot, tentojnë të ikin. Ose shtyn brojnë e fëmijëve. Pra, këto janë dy arsyet kryesore: siguria, çmimet shumë të larta të apartamenteve, që janë çmime që nuk kapen dot, as me një rrok të mirë në Shqipëri nuk kapen dot. Mbi 900 euro. Nuk kanë të kapen dot. Çmimet e dinë se kanë shkuar në Tiranë, domethënë. Kështu që janë këto arsye, siguria për të ardhmen, një ardhmë më e mirë dhe për fëmijët,
Unë kam dëgjuar shumë që thënë ku t'i rrisin fëmit në vetë, në cilën shëndetësi, në cilën arsim. Kështu që këtë janë arsye, pra shërbimet janë një problem kryesor që neve i nxit familjet e reja që mos të bëjnë fëmi, ose edhe të largohen. Dhe kjo është arsye kryesore. Edhe numri i beqarëve, sigurisht, sepse është kanë siguri, pse nuk kanë siguri. Pasi e kanë numrin beqarë do të parë çik më me më çik më ndryshe sepse tashti ka ndryshuar ai koncepti martesës tradicionale, mund të bashkëtojnë, pra nuk është ajo beqar, mund të ketë të mënyra të tjera bashkëtese. Tashti ne e dimë të dhënë që ka ndryshuar, jo gjithë çiftet e reja shkojnë, mund bëjnë një fëmijë dhe pastaj martohen. Kështu që kjo do të parë që më do të bëhet një studim mbase më i thelluar për të parë që janë në partneritet apo janë të vërtet beqar, beqar. Instat po marr rezultatet e ato të marrin, ato nuk kemi, ato nuk ka asnjë lloj diskutimi. Është kryer studimi i thelluar apo ka qenë si përfaqësor më shumë? Studimi i thelluar e kryen më vonë. Domethënë fillimisht metodologjia është e tillë, që ta sqaroj një herë mirë sepse ka shumë kontradikta për këtë gjë. Është metodologjia e jo e nxjë nga Instati. Metodologjia është nga Eurostati dhe nga Komunitetet e Bashkuara. Kryhet censusi fillimisht dhe për herë të parë është bërë me tablet, do të thotë që të dhënat e popullsisë mund të jenë ditur sa regjistruar ditën e nesërme, siç do të Kosova, Serbia, Malezi, gjithë vendet e tjera. Për 5 javë nxirin rezultatet paraprake. Plus edhe në 2011-ën, edhe vendet që kanë nxjerr tani pas do të thonë gjithë vendet e rajonit, vendet e tjera sigurisht që janë më të zhvilluara se ne. Dhe në rezultatet paraprake ti nxjerr popullsinë, meshkuj femra, si pas bashkive, qarqeve, komunave, dhe kufizohesh këtu. Pra, thua, jemi një pamje të qartë, çfarë ka ndodhur në Shqipëri nga ana demografike e popullsisë. Pas kësaj ti merr kohën tënde për të nxjerr rezultatet e shkollimit, që sa dhe i ka nxjerr, por duhet të jenë më të thelluara, fatikisht, duhet të bërë ka studime të tjera, rezultatet mbi banesat, që edhe këto duhet të ishin më të thelluara, mirë mbi gjendjen e banesave, pra të mira materiale që i ka to kanë, fal gjata i televizor, frigorifer e gjëra të tjera, të dhëmi bujësinë, në fakt të dhënat mbi arsimin, pra ka një sër të dhënash. Instati këto të dhëna nuk i ka nxjerr edhe në këtë moment, pra për punësimin, për bujësinë, unë nuk pash asnjë të dhënë. Botimi ishte në të tabela që mund të nxjerrshin për një kohë më të shkurtër. Pas kësaj në tetor është parashikuar, me sa unë kam lexuar, i njëjti publikim në nivel bashkie, qarqe dhe komune. Mbas të nxjerrin këto rezultate, fillojnë bëjnë studimet e mëtejshme. Studimet, që janë studimet të mirëfillta shkencore, që janë mbi banesat, çfarë ka ndodhur, mbi popullsinë çfarë ka ndodhur, bëhen projeksione për 10 vjet, 20 vjet të ardhshme, mbi punësimin që është rëndësishme, mbi bujësinë, pra këto studime të thelluara bëhen më pas. Nuk bëhen për një herë, fillimisht nxirën shifrat, pas kësaj nxirën bëhen publikime, që do marri kohën nxirja e publikimeve arsyet çfarë ka ndodhur në Shqipëri. Por këto që kanë dalë mjaftojnë për t'i dhënë një shikim të përgjithshëm çfarë ka ndodhur për 12 vjet, sepse ka ndodhur për 12 vjet. Përgjithsisht është mirë që studimet mbi numrin e popullsisë, por jo vetëm, të kryhen përmes teknologjisë, pra online apo të trokasësh deri më der. Edhe këtë vit, fatikisht edhe këtë vit është ndjekur face to face, e quajmë neve tradicionale. Është bërë në 2001, ndryshimi ka qenë që në 2001 ka qenë thjesht me pjesë plotësuar me letër. Në 2011 pjesërorët skanoheshin, pra ishte një mënyrë më e avancuar, nuk hidheshin më nga operatorët, skanoheshin dhe dilnin direkt rezultatet. Në 2023 më fal, është bërë me anë të tabletave. Fatikisht unë mendoj që Shqipëria e ka kaluar këtë fazën tradicionale, sepse ne kemi një regjistër punësimi, e katatime, se gjitha paguajnë taksa. Duke ditur punësimin, dinë dhe se do në çfarë ku banojmë. Që do të thotë, që një pjesë e male, atyre që janë të punësuar dhe nuk janë pak që janë punësuar në Shqipëri, mund të shdërguaj një përëtësor online, sepse fatikisht si tablet, si online, për një të gjë është. Dhe, mos harrojmë diçka që Tirana dhe Durrës, qytetet e mëdha, kanë ndryshuar mënyrën e jetesës. As kërkush për nesh që punojmë në privat, sidomos, nuk kthehemi në shtëpi para orës 5. Kthehemi pas orës 5. Mi po dha janë anketuesi që vjen. Ka një orar të vetën dha ai, nuk mund të vitë tërkasë në shtëpinë tënde në orën 9 të darkës. Sepse fatikisht ti ke shkuar për të shplodhur, pra ka ndryshuar dhe mënyra e jetesës. Prandaj mendoj që duhet ishte bërë që në këtë census një mënyrë e ndërthurur
Do të thotë, ato që janë të punësuar, pyetësori mund të vinte në qendrën e punës, e plotësonte online dhe tregonte mbrapa. Se njëta gjë është si me tabletë, si sepse pyetësori ka qenë thjesht me çekim, pra nuk të çdo pyetje është shumë mirë sqaruar, sepse pyetësori është unik në gjitha vendet. Ne nuk ndryshojmë pyetësorët si Serbia, si Shqipëria, si Malezi, si Franca përdorin të njëjtin pyetësor, sepse është standard, sepse qëllimi është krahasimi rezultateve në nivel botëror. Pra, mund të përdorë kjo mënyrë alternative, edhe face to face në për zona që janë, po themi, pak, që janë më pak popullsi, që mblidhen, shkojnë më herët në shtëpi, por Tirana, Durrësi, Fieri, Elbasani, Shkodra që janë bashkitë të mëdha dhe që njerëzit janë kryesisht në punë, mbase mund të përdorur mënyra e aplikimit të pyetësorit online dhe mbase do kishte një nivel, unë mendoj që Tirana dhe Durrësi kanë pasur goxha probleme. Dhe këtë e di realisht që kanë pasur shumë probleme. Dhe mbase do kishim një mënyrë më të shpejtë dhe më të saktë të nxjerrjes rezultateve. Po sa u përket fshatrave? Fshatrat janë bosh. Unë kam parë dje dhe më ka ardhur keq fatikisht, bashkitë dhe komunat kanë një rënje drastike. Kanë një rënje drastike të popullsisë. Unë mund t'ju them diçka dhe bashkitë e mëdha që përmenden. Pra vetëm Tirana ka rritje. Dhe Tirana ka një rritje minimale. Me 1.2% është rritja e Tiranës. Që Tirana mbahet që vendi që ka të gjithë. Të gjithë qaqet e tjera me rënje. Dhe ato qaqe që janë të mëdha, bashkitë, që ta ndryshoj pak, Fieri, Elbasani, Shkodra kanë me rënje me 70.000 veta, që nuk është pak. Pra, fshatra pasaj e dinë gjithë janë boshatisur. Vetëm në bashki që ka rritje është Tirana, jo si qark si bashki, sepse si qark ka rënje. Dhe më thënë, fshatrat kur ditë, sepse du të kuptojnë edhe çka që punësimi është përqendruar në Tiranë, në Durrës, në të qytetet e mëdha, bashkitë e mëdha. Në momentin ka dhe një migrim të brendshëm që ka ndodhur, përveç migrimit të jashtëm. Megjithatë, në vitin 2023 nga të dhëna paraprake, del ose dhëna finale që kanë nxjerrur popullsinë, del që emigrimi ka qenë faktori kryesor. Emigrimi i brendshëm duhet parë me kujdes, por nuk është se ka ndikuar shumë në lëvizjen e popullsisë. 99.4% popullsisë janë akomsisht shqiptare, 23.000 grekë dhe 2.200 maqedonisë të periut. Pranimi i komsisë kryesisht të... Etnisë apo komsisë? Sepse ka dy pyetje, komsia dhe etnia. Komsi, okej. Pra pranimi i komsisë greke. Ate kanë qënuar, nuk është... A është në pashaporta, të kush është greke ka qënuar në pashaportën e vetë që është greke. Ka dy gjëra të ndryshme, komësia dhe etnia. Komësia që është shënuar në pashaport, pra unë kam marrë, në që së marrë pashaport greke, unë quen shtetas greke, në të deklaroj, po të këtë shqiptarën në dëshirën time si e deklaroj. Komësia është diçka pa të kishë që është shtuar këtë herë, nuk ka qenë në 2011-ën, dhe ka të reguar ato njërëzit që janë me pashaport greke. Por, ose me pashaport tjetër, bulgarë, maqedonë, se qëfar kanë pasë pashaport. Etnia është tjetër gjë. Etnia është një që ka më tepër grupe, egjiptian, rom, arumun, grek, patjetër. Dhe atë etnia është në kuptimin e kulturës, e gjuhës, çfarë ato e ndjejnë veten. Sepse një pjesë egjiptianë dhe rom, por shumë nuk kanë komsi shqiptare. Pra, janë dy gjëra të ndryshme. Këto pyetje që janë bërë për mua, domethënë që duheshin bërë sepse janë detyrim për të bërë, nuk janë gjëra kryesore të censusit. As komësia, as etnia, as feja. Sepse janë pyetje që janë opsionale, etnia dhe feja janë opsionale. Unë dua përgjigjen, dua mos përgjigjen. Dhe ti nuk ke mundësi verifikimi, sepse është me vetë deklarim. Pra, asnjë dhënë që ne kemi deklaruar në census nuk verifikohet, nuk ndryshon gjë. Në qoftë se unë them, jam 10 vjeç, ai detyrohet ta shkruaj 10 vjeç. Nuk ndryshon ndonjë, sepse është me vetë deklarim. Vetë deklarimi nuk dyshohet. Prandaj, këto të dhënat etnisë, të fesë, unë i marrë gjithmonë me rezervë, sepse janë në vetë deklarim, si ndihet njeriu, ka dhe preferenca mos të përgjigjet, unë nuk dua të përgjigjem, unë vetëm kam përgjigjur. Them, as për etnin, as për besimin fetar, është diçka personale e imje, nuk dua ta deklaroj, sepse nuk detyrohet njëri të deklaroj. Për komësime sa di ka qenë detyruar, komësia, por janë pyetje që nuk përbëjnë
thelbin e këtij censusi. Thelbi i censusit është demografia, shajsimi, punësimi. Po nuk e di pranojnë që e grek, ndërkohë që ke edhe pasaportën shqiptare. Është vetë që ndikon dhe pjesa e sigurisë që do jep shteti grek dhe jo ai shqiptar. Po për çfarë? Po për çfarë? Është një zgjedhje preferenciale. Më thoni për çfarë ndikon? Ajo është një dhënë kur det dele përgjithshme. Nuk është dhënë nominale, me emër mbi emër. Nuk un mund të kem vetëm pasaportë shqiptare, mund të deklarohem me komësi greke. Ku do e verifikoj personi? E verifikon dot? Jo, se s'më largon dot pasaportën. Ndërhyn te regjistri civil? Jo. Pra, ku do e marri vesh njëri se kush ka deklaruar komësinë greke apo komësinë shqiptare? Është me vetë deklarim. Dhe në moment që është me vetë deklarim, unë deklarohem se të dua unë. Ngel në përgjegjësinë në ndërgjegjshmërinë time të deklarohem të saktë. Por, pra nuk ndikon kjo gjë. Gjithmonë shqiptarët nuk janë nominale, nuk thohet. Ai person aty është deklaruar me komësi greke. Nuk bëhet, sepse prek pjesën konfidenciale, të dhënë zgjidhjen të përgjithshme. Nuk ndërhyn asë në regjistrin civil, pra nuk është se bëhet një ndërthurje midis të dhënës administrative që ekziston dhe të dhënës së censusit fare. Kështu që janë pyetje që janë me vetë deklarim dhe nuk kanë një efekt të madh për të paktën mesa mendoj unë për censusin. Sidomos etnia dhe feja, sepse unë di atë ligjin që ekziston për 20% që nuk ndikon. Pra janë pyetje që nuk duhen bërë apo? Jo, ato pyetje, duhen bërë, sepse janë detyrim. Por nuk është thelbi ai i censusit. Nuk është thelbi i censusit, pyetjet mbi etni, sepse ke te etnia te feja, ke nivelin të lartë të mos përgjigjeve. Si u ti shpërndash? Pra unë preferoj të mos përgjigjem, ose them nuk e di. Ku do ta ndash këtë? Do ku do ta fusësh pra? Do thon, janë pyetje që kanë një vlerë, tregojnë për bërjen e popullsisë shqiptare, po këtu ngel. Nuk është se shkon më tej. Në të dhëna të publikuar së fundi nga Instat, çfarë mungon? Cila të dhëna mungon, në cila drejtime, në cila fushë? Por, fatikisht, po të shikosh të dhënat e, unë kam parë pyetësorin, se dje nëzori pyetësorin, pyetësorin dje publikuar, unë kam gjetur në mënyrë të tjera, po dje publikuar nga Instat, dhe më thënë, unë zërëmi në rezultarë. Dhe fatikisht, ka të dhëna, këta që mungon, punësimi mungon, mungon infrastruktura, mungon. Pra, është kapur vetëm një pjesë, janë zgjerë të dhënat në popullsinë, grup moshat, arsimi, gjendja e dëngjina civile e martuar, çfarë janë këto, domethënë etnia dhe feja. Edhe banesat që është nxjerrë një pjesë e banesave, po ka të dhënë, është nxjerrë më falë disabiliteti, që është e dhënë që fatikisht duhet të çmos ndatrohet ajo sepse është keq kuptuar disabiliteti pak dhe duhet të bëjë sistem. Po sepse ne disabiliteti nuk ka lidhje me si më ndojmë në një jetën reale, që ka ke një problem, pra merë një raport e gjërë të tjerë. Disabiliteti është, a ke vështirësi në ecje, a ke vështirësi në dëgjim, dhe ne, duke qënë se dhe ka shku mosha mesatare 24.3, dhe mbi 50 vjeç është një pjesë e madhe e popullsisë, ka një vështirësi dhe në ecje, unë vetë përdorë syze, ka një vështirësi dhe në shikim, pra kjo quhet disabilitet për censusin, ose një fëmijë dhe patikisht unë kisha parë që kishin bërë mbi 5 vjeç. Edhe një fëmijë i vogël mund të ketë vështirësi në ecje. Pra duhet parë me kujdes, nuk është ai disabiliteti që mendojmë neve që marrin raport invalidë gjëra të tjera. Janë gjëra dy gjëra të ndryshme. Ato përfshihen këtu, por është më e gjerë gama e përfshirjes së njerëzve, sepse një moshuar që është mbi 70 vjeç ka vështirësi në ecje, ka vështirësi në shikim. Por nuk është me, nuk është pa, po sigurisht moshuar, pra ndikon mosha, pra duhet të dyshuar pa koncepti që kemi neve, sepse kur pashë edhe komentet, nuk ka kaq shumë invalid, nuk ka lidhje me invaliditetin kjo gjë. Janë dy gjëra të ndryshme domethënë. Për ta përmendur ndaj, çfarë politikash duhet të ndërmerret në vendin tonë që të ndryshohen të dhënat dhe të përmirësohen. Të ndryshojë migrimi, kjo është thelbi kryesor, domethënë. E para punës ne duhet ta pranojmë, sepse kjo është problemi kryesor. Këto të dhëna që dolën të ashti, ka vite që përmëndën, nuk ka dalë kjo problem të këto momente. Ka 5-6 vjetë që i bje këtyre këmbanave, largimi në Angli, largimi në vëndet e Europës, i kja shumë azil kërkuzve, pra, në ratë parë duhet pranuar si problem. Sepse shpesherë ne më qefime me faktin që ndolë edhe në vëndet e tjera, jo. Unë i kam bërë, i kam parë të gjitha vëndet të rajonit. Neve jemi, po themi, 5 fishë më shumë se ato, që për punësim që i largohen, që për azil, që për qëndrin të palishëm. Pra, puna e parë është të parënem fenomenin që shqiptarët e të rind, të edhe përqin janë të rind, janë dhe në moshën 34 vjeqë, po largohen. Pra, dhe parënem që për ndohë këtë fenomenin.
Dhe në qofë se nuk meren masa për të frenuar të largim, sepse unë ja thashë më e para, rikëthimi është shumë i vështirë. Një person i cili ka shkuar atje, ka krijuar familje, ka krijuar një jetë, nuk të rikëthehet në Shqipëri. Do të shërbej thjesht për dërguar ato remitanca ke familja që ka lënë këtu, ke prindit e vet. Po, jo më tepër. Nuk kthehet. Pra, ne duhet të marrim masa për brezin e ri. Të rinjt, të cilët pati kishan paksuar goxha dhe në numër, duhet të krijohen kushte. E kam pas të probleme në vendet e tjera. E ka pas Ungaria, e kam pas, patën që unë jam marrë, që e kam parë, dhe kanë investuar realisht, nuk kanë investuar me një bonus, ai bonus nuk është asgjë, kanë investuar me kredi, i kanë dhënë familjeve të reja apartament me kredi zero. Kur ti jep një familje të re, një apartament me kredi zero, kanë ndihmuar nënat, duke i krijuar mundësi për lejen e lindjes të tjera, duke ja paguar lejen e lindjes të plot, ti në një farë mënyrë e lidh me Shqipërinë, sepse kush merr një apartament dhe paguaj kredin për me interes zero e lidh dhe i krijon mundësi për ta ndërtuar këtu jetën. Dhe me, në qoftë se krijohet këtu familja, pastaj vjen dhe fëmijët nga dalë. Pra, puna e parë është të frenojmë migrimin me politika sociale dhe ekonomike konkrete. Dhe për këtë duhet një gjë e shpejtë. Pra duhet me të vërtet investimi është afatgjatë dhe nuk i jep për një herë efektet, nuk i jep efektet as për një vjet, as për dy vjet. Por duhet filluar, sepse në qëse vënohemi prapë në kohë, pas 10 vjetësh nuk e di sa të jemi më dëmë. Faleminderit. Faleminderit juve.